Nën e bi së bashku në momentet më të vështira. Inara është 8 vjeçarja e lindur dhe e rritur në Zvicër, e cila përjetoi frikën e dhimbjen për nënën e saj pasi u diagnostifikua me kancer të gjirit. Edhe pse në moshë shumë të re, Inara ishte e vetëdijshme për përjetimin e nënës së saj. E gjithë këtë histori e shpalosi përmes këngës dhe videoklipit të kushtuar ndaj nënës së saj. Që katë të vjetë i kam mësu këngët edhe i kam kënu. Kur i ke pas dhe 4 vjetë? Po. A ke pas na idol, dikush që t'ka pëlqyer në shta, na i këngëtar, kush t'ka pëlqyer? Albina Kelmendi. Albina Kelmendi, ok. Pse t'ka pëlqyer Albina Kelmendi? Se ajo din shumë mirë me kënu edhe e kam gunë një këngëtë. Albina Kelmendi edhe unë ka pëlqyer shumë edhe e du shumë. Ishte ndalë në klasën 3, ishte ndalë edhe muzikë, shkoj muzikë studio me kënu. Mami e ka pos idehen, tekstin ma ka shkrujt Halla, Hiri e Ramadane, e buri vetë i ka një mund burime. Edhe tani kam dash me bukangë. Mami im o shumë të dua, je që pota ti për mua. Mami, papi, ju kam jetë, të të dua, unë për jetë. Vidjon klipën e kam bon kuva nuk, edhe jam konë festival, kam kënu e kam morë vendin e dytë. Në anën tjetër, nëna Inarës, zonja Imrane, ishte ajo e cila u ballafaqua me shumë sfida. Kanceri i gjirit për të ishte periudhë vështirë. E fakti që kishte dy fëmijë të vegjël, Inarën dhe Amarin, ja bëri shumë më të vështirë frikën, dhimbjen dhe çka do e priste në ditët në vijim. Kam qenë 8 muaj kur kam shku në Zvicër me jetu me familje. Edhe jam rritë e kom kry keq shkollimin në Zvicër. I kom dy fëmijë, një djalë, një qik, jam e martume, tash i kam 36 vjetë, por me 33 vjetë u sfidova me kancerin e gjirit. Kur i kom bo analizit, kur kom fillu mi bo analizës që kanë po që mundet më konë kanceri i gjirit, nuk kom besu. Deri në momentin kur më kanë thonë gjinekologja që definitivisht është kanceri i gjirit, kanceri janë shumë agresiv dhe duhet më njëherë me a fillu me ndërmarë operacionin. Brenda javës ka qenë tani operacioni, edhe normal që menja e paru konën se shka fëmit, e kom ditë se kom e shku një apo dë vjetë të risat jam unë prape forcës, së kur që shjam konë, edhe vetëm kom pytë ginekologën a shëruse, edhe më ka thonën që varët kejtë pimendjes. Edhe prej atyjtë normal që ditët e pare jam konë të për mërzeqëm, po edhe nuk kom pas shumë ko me mendu se kom pas të për shumë analizja të rinë operacion. Kur bona operacionin, shumë shpejt e mora vetën, edhe ma frikë isha se shka ndodhë mas terapijave, se terapijet më kanë thonë që 16 terapija, kanë qenë shumë të forta, qërë se si jam konë asë mua e leveshme. Jam konën, një ndash më mbajt për mbanja, kam pas të për dhimje, të për shumë kom vjellë, shumë shpesh kom shku edhe në spital, jam ndash me nejtë. Edhe ma shumë tani kom fillu më morë me ndore, qysh më majtë e fort. Kështu që kom fillu edhe tani shumë me ledzu, apo këtë ku kom këshu shumë humore, nuk kom dash me mendu se shka kom, shka po ndohë, po thjesht me shku me morë terapinë, mu këthujnë shpe dhe kur jam dje pak ma mirë, kam dash më njëren me dalë jash, më shëtit, me pi një kafe me do një shoqe, apo me motrë, me familjarë, edhe me kalu sa ma shpejt këtë ku, edhe gjithë mund kom folë, qka ndodhë masit kryhet kjo. Edhe gjithë mund kom thonë, vetë sa qona në dy kom të mija, se sonë kini mund më zonë kërkosh. Edhe pikresh ashtu pe vazhdoj jetën që më konë shumë aktiv, edhe mësë më mërzit nga jeta,
me pa jetën shumë pozitiv, me pa çdo sen I vogël që livrit në jetë apo që e shoh me shumë ndryshe, shumë ashtë ma mirë, që ka ka falë Zotit, edhe falenderona Zotit gjdo mëndjes, gjdo mbramje që jam prapë në këtë jetë, edhe që jam ofër fëmijëve, ofër dashamirëve të mi. Nuk mundet me thonë asë onkologu që shpeshere I thamë, a jam free cancer, ama thotë, ata nuk muna me ta thonë. Se kur t'hije, kjo smuje, gjithë më ndush me këshyrë normal kontrolët I kam rregullisht, edhe bashkë me këto terapie që I kom pas, ashtë një herë mujt e kom një injekcion që duhet me morë, që ashtë bashkë me këto terapie që mus mu shfaq edhe një herë. Se u kon tepër agresiv edhe kom pas shumë faq që nuk u shpërnda tjetër kon. Unë e kisha thonë, mus mu morë shumë me smujen, po ma mirë mu morë qka me bo me vazhdu. Edhe tham ashtë një arsye që Zoti ma ka që këtë sprov, ma merë minje që ka një shpërblim tani mas, një shpërblim të madhë.